Dhe me që e kishte me rak takimin tim dje me kryetarin e kuvendit dhe aleatin e partisë tjetër të koalicionit, po të them që s'ishte as për mbetjet, as për kanabisin dhe as për gjë tjetër. Po ishte për të diskutuar si do të ndërtojmë fitoren e zgjedhjeve tashme. Kur ta mbarojmë diskutimin, do t'ju njoftojmë për dhimbjen tuaj dhe edhe ju të flini mendjen se jeni bërë kaq qesharak sa dukeni si një komshi që thot mua s'më merr njerëj, po inshallah po ndahen komshitë e mi që të më marrin ndonjëri prej tyre.